sapo kam mbritur në një vend. Një nga vendet më të shenjta për shqiptarët, për besimtarët e Krishtit dhe për gjithë shqiptarët, në kishën e Shenanot, Laç. Dhe dua prej këtej t'i uroj gjithë besimtarëve katolik e ungjëllor dhe gjithë shqiptarëve gëzuar për shumë vjet Pashkët. Kjo ditë e ngjalljes Krishtit, në cilën sot nga kisha Shenanot lutem për gjithë bashkë qytetarët e mi, në veçanti për ata më në nevojë, për të vobektit, për të smurët dhe familjarët e tyre, për ata që vuajnë pa drejtësit. Lutem që kjo ditë e ngjalljes Krishtit jetë dita e ngjalljes shpresës dhe besimit tek paqja dhe e nesërmja e sigurt në ndretimin e Zotit fuqiplot. Sot kam një urim për gjithë shqiptarët kudo ku janë, që Zotit na ndriçoj rrugën e bashkimit, bashkimit kundër padrejtësive, për ta çliruar Shqipërinë nga padrejtësit, për të bashkuar të gjithë si vëllezër dhe si motra nën Perëndin, nën Zotin, në këtë ditë të ngjalljes Krishtit dhe të ngjalljes shpresës, për një Shqipëri të paqes, për një Shqipëri të së ardhmes më të mirë, për çdo familje, për çdo shqiptar dhe për gjithë fëmijët, voglushët e shqiptarëve. Zoti e bekof Shqipërinë edhe një herë nga kisha Shenanot, gëzuar e për shumë vjet gjithë besimtarëve të Krishtit, gjithë besimtarëve katolik, në veçantë gjithë shërbëtorëve të Zotit në gjithë diocezat tona, në Shqipëri, anëmban kombit shqiptar dhe në diasporë. Gëzuar të gjithë besimtarëve ungjëllor, gëzuar gjithë shqiptarëve, gëzuar për shumë vjet Pashkët. Zoti e bekoft Shqipërinë.